Ora 16:00. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Opozita e ndarë për sa i përket zgjedhjeve të parakoshme, mazhoranca e gatshme të shpërndaj kuvendin. Pas renovimit në klinikën e onkologjisë, pacientët marrin shërbime pa listë të pritjes. Gjykata ndërkombëtare penale lëshoi flet arrest për liderin e Hamasit, Yahya Sinwar, dhe kryeministin izraelit Benjamin Netanyahu. Sot mbajti moti ndryshueshëm, temperatura maksimale 25 gradë Celsius. Përshëndetje dhe mirë se vini në editorin qendror me unë program Ola Gushali Hajdari dhe Majlinda Doda, operator në transmetim Yli Leci, redaktor Fadil Gashi. Partitë opozitare nuk kanë gjetur ende dakordim sa i përket shpërndarjes së kuvendit, derisa në anën tjetër pushteti është deklaruar se po e pret unifikimin e tyre. PDK po kërkon që të ngritet mocion mosbesimi dhe të shpërndahet kuvendi, derisa LDK-AK vazhdojnë me kërkesën që qeveria të jap dorëheqje. Mazhoranca shprehur regatshme ta mbështesë shpërndarjen e kuvendit. Kosovare Gashi. Opozita është prej u regaqme për zgjedhjet e parakoshme, mirë po për mënyrën e shpëndarjes së kuvendit kanë mendimet të ndryshme. PDK është e gaqme dhe pupunon për të ngritur mocion mosbesimi për shkarkimin e qeveris, ndërkohë që LDK-ja dhe AAK-ja kërkojnë që qeveria të dorëzohet. Shefi grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri tha se janë afatet e fundit, kur duhet të procedohet mocioni për shpëndarjen e kuvendit. Jemi në periudhën, apo më mirë themi, jemi në afatet e fundit kohore, kur duhet procedohet me mocionin për shpërndarjen e kuvendit, në mënyrë që vendi ynë, shteti ynë të drejtohet kutive të votimit me datën 30 qershor apo me 7 korrik, siç e kemi propozuar. Prandaj, ti ka pa afatet kohore, pra 30 qershor dhe 7 korrik, siç edhe kemi propozuar datat. Ndërka shefi grupit parlamentar të AAK-s, Besnik Tahiri, ka thënë se janë të gatshëm për zgjedhjet e parakoshme, mirë po nuk janë të gatshëm që ta shkarkojnë qeverinë, por që ajo të dorëzohet. Ne kemi të bëjmë me problemin e numrave për shpërbërje. Kemi të bëjmë me konceptin e shkurjes në zgjedhje. Kryeministri Kurti dëshiron që opozita, këtë rast të tri partit, të votojnë për shpërbërje në mënyrë që ai të viktimizohet dhe të ikë nga përgjegjësia e një mandati të plot. Në anën tjetër, shefja grupit parlamentar të vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila, ka thënë se përkrahin shpërndarjen e kuvendit nëse opozita ka unitet. Asnjëherë nuk kemi thënë se kemi frikë nga shkuarja në zgjedhje apo rikonfirmimi i mandatit tek sovrani, megjithatë nuk mund ta bëjmë këtë me vetëm njërin grup parlamentar të opozitës. Opozita duhet të jetë unifikuar në kërkesën e saj, në fund të fundit opozita është ajo që kërkon zgjedhje ose ndryshim të qeverisjes. Këto komente u bën pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, ku u vendos që të mbahen dy seanca gjatë kësaj jave. Seanca e parë është caktuar për të enjtën, ku do të jetë vazhdimi seancës për votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare. Ndërkaq, të premten do të mbahet seancë tjetër e rregullt, në të cilën do të debatohet për punën trevjeçare të qeverisë. Lidhja Demokratike e Kosovës ka adresuar kritika në drejtim të qeverisë së Kosovës për keq menaxhimin e parave publike. Deputeti i kësaj partie Abdullah Hoti tha sot në tryezën me temën abuzimi me parë publike nga qeveria e Kosovës se të gjitha të dhënat janë duke u bazuar në vlerësimin e fakteve dhe të dhënave të prezantuara nga vetë ekzekutivi. Zëvendës ndihmës sekretaria Departamentit Amerikan të Shtetit nga Biroja për Demokraci të Drejtat Njerit dhe Punë Nikol Qulik po qëndron për vizitë në Kosovë. Gjatë ditës ajo është pritur nga presidenti Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti. Paraprakisht zyrtarja amerikane është pritur në takim nga ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier. Majlinda Doda. Para takimit me presidentën Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti, ndihmës sekretaria e Departamentit Amerikan të Shtetit nga Biroja për Demokraci të Drejtat të Njerit dhe Punë Nikol Qulik është pritur nga ambasadori Shëbas në Kosovë, Jeffrey Hovenier. Ambasada amerikane ka njoftuar se Qulik gjatë vizitës së saj do të përqendrohet në çështjet kritike për marrëdhëniet mes Shëbas dhe Kosovës. Gjatë vizitës së saj, Qulik do të fokusohet në çështje kritike për marrëdhëniet tona dypalshe, duke përfshirë të drejtat e pakicave dhe të drejtat e njerëzit në Kosovë, ka shkruar ndër të tjera Hovenier. Qulik është pritur nga presidentja Vjosa Osmani, por takimi ka qenë mbyllur për media. Në orët e pasdites, Qulik është pritur në takim edhe nga kryeministri Albin Kurti. Presidenti Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti po sot kanë pritur në takime të ndara ministrën për zhvillim social dhe familje të Katarit Mariam bint Ali bin Nasser Al Misnat. Osmani tha se Kosova e vlerëson mbështetjen e vazhdueshme të Katarit, veçanërisht në ndihmën për antarësim në organizata ndërkombëtare, por edhe për ofrimin e ndihmave humanitare gjatë dhe pas luftës.
pasi kuvendi Kosovës javën që shkoi dështoi të ratifikonte marrëveshjen ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Mbretërisë së Danimarkës për shfrytëzimin e institucionit korrektues në Gjilan. Qeveria Kosovës përsëri sot projekt ligjin e njëjtë, të cilin duhet ta dërgoj përsëri në kuvend në një tentim të dytë për ratifikim. Siç dihet, marrëveshjet ndërkombëtare mund të ratifikohen vetëm me votat e 2/3 të deputetëve. Bardha Shkreli. Ratifikimi i traktatit ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Mbretërisë së Danimarkës për shfrytëzimin e institucionit korrektues në Gjilan me qëllim të ekzekutimit të dënimeve daneze është miratuar sërish sot në mbledhjen e qeverisë së Kosovës ka njoftuar ekzekutivi. Miratimi i projektligjit dështoi të miratojë në kuvend të enjtë në shkuar, prandaj i njëjti është dashur të kthehej në qeveri për të nisur nga pika zero sipas rregullores. Qeveria duhet ta dërgojë në kuvend këtë projektligj tani në një tentim të dytë për ratifikim, megjithëse nuk ka pasur mbështetje për të nga një pjesë e opozitës. Me ligjin në Kosovë, marrëveshjet ndërkombëtare mund të ratifikohen vetëm me votat e 2/3 të deputetëve. Traktati i nënshkruar me Mbretërinë e Danimarkës ka kozgjatjen prej 10 vitesh. Aty parashihet që Danimarka të marrë në shfrytëzim qeli të vetme dhe të përbashkëta në burgun e Gjilanit, kurse në këmbim të kësaj, Kosova parashihet të fitojë mbi 200 milion euro. Nga shuma 200 milion euro sa parashihet të përfiton të Kosova, 30 milion planifikohen të shkojnë për energji të ripërtëritshme, ndërsa pjesa tjetër për investime në shërbimin korrektues të Kosovës. Sipas traktatit, Danimarka nuk do të dërgojë të burgosur të dënuar për vepra terroriste, të burgosur të dënuar për krime të luftës dhe të burgosur të diagnostikuar me çrregullime të rënda mendore, të cilët kanë nevojë për kujdes mjekësor jashtë burgut. Udhëhecit dhe gardianët në burgun e Gjilanit do të jenë nga shteti i Danimarkës dhe shërbimi korrektues i Kosovës. Ekspertët e sigurisë në Kosovë kanë thënë më herët se nuk ka vend për të ushqetësuar për situatën e sigurisë nga ardhja e të burgosurve nga Danimarka. Ndërkaq për një praktikë të tillë me Kosovën ka shprehur interesim edhe Austria. Kryeministri Albin Kurti dhe ministri i Shëndetësisë Arben Vitia aprovuan rinovimet në klinikën onkologjisë të ÇKUK-s. Kurti tha se është bërë një investim substancial prej 600.000 euro, ndërsa Vitia tha se pacientët do të marrin shërbime pa listë të pritjes. Albulina Bytyqi. Klinika e onkologjisë në ÇKUK tashetutje do të ketë pamje tjetër dhe do të ofrojë shërbime më të mira për pacientët, pasi që në të janë bërë renovime dhe shtuar edhe numri i shtretërve. Kështu ka thënë kryeministri Albin Kurti për të shtuar se pacientët dhe stafi shëndetësor do të kenë kushte më të mira në këtë klinikë dhe se krahas renovimeve është shtuar edhe buxheti për blerjen e barnave. Po ta kënaqësinë që të vizitoj klinikën e onkologjisë në të cilën kemi një investim substancial prej rreth 600.000 euro që ka transformuar në mënyrë fort domethënse për mjekët, infermierët, stafin mbështetës që janë gjithsej 70, që mbyt gjitha për pacientët këtë klinik aq të nevojshme dhe të dobishme. Ndërsa ministri i Shëndetësisë Arben Vitia tha se pas renovimit të klinikës së onkologjisë, pacientët do të marrin shërbime më cilësore dhe nuk do të ketë listë pritjes për radioterapi. Tash tutje në këtë klinik do të marrin shërbime shumë cilësore, me shumë barna, pa listë pritjes në radioterapi dhe në kushte të cilat ne sot i pam, në kushte jashtëzakonisht të mira dhe dinitoze. Kostoja e renovimit të klinikës së onkologjisë kap vlerën e afro 600.000 eurove. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Pas rreshjeve të shiut gjatë natës së mbrëmshme ka pasur përmbytje në disa vende të cilat kanë shkaktuar edhe bllokim rrugësh. Zëvendës ministri i infrastrukturës Hysen Durmishi bëri të ditur për Radio Kosovën se tani gjendja aktuale është e qetë dhe se ekipet emergjente janë në teren. Asociacioni i rrugëve tash në përgjithësi është e kalueshme, kemi pas disa probleme, ekipet tona të gjitha janë në terren prej orëve të hershme të mëngjesit në Kishnic ku ka ndodhur një rritje dheut dhe është bllokuar rruga për një kohë, por shumë shpejt edhe nuve tani është e hapur për çarkullim. Nëse do të ketë vërshime pak më të mëdha, atëherë situata mund të përketësohet, por që në gatishmëri jemi vazhdimisht. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës ka reaguar kundër fushatës denigruese online ndaj gazetarëve të sportit në RTK Qendresa Krilani.
AGF ka thënë se në disa video të shpërndara se fundi, vjet në pa në mënyrë nënçmuese deklarata ish trajnerit kombëtarës së Kosovës, Gila, i cili kishte deklaruar se ka marrë parasysh këshillat e gazetarës për formacionin që kishte vënë në fushë në një prej ndeshjeve. AGK-ja i dënon fuqishëm këto fushata dhe u bën thirrje të gjithë aktorëve duke përfshirë kolegë të sportit që t'i ndalojnë atë menjëherë, thuhet në reagimin e AGK-s tek sa theksohet se Krelani është një shembull jashtëzakonshëm i një gruaje në gazetarinë sportive. Më shumë se 23.000 nxënës me datën 25 dhe 28 qershor do t'i nënshtrohen testit të arritshmërisë. Këtë vit shpërndarja e nxënësve nëpër klasa do të bëhet direkt nga Ministria e Arsimit. Ndërkaq, njohësit e çështjeve të arsimit po vlerësojnë edhe më tej se problemi vazhdon të mbetet keq menaxhimi i testimit. Vazhdojmë edicionin sot në Institutin Albanologjik u përurua libri Sali Heta Sportisti që meritoi epitetin e më të mirit në shekullin 20 me autor Zecir Bekollin. Në libër është përshkruar veprimtaria e sportistit eminent dhe suksesit e tij, Agnesa Qyçalla. Libri për sportistin Sali Heta përshkruan jetën, veprimtarinë dhe sukseset që Heta kishte arritur në handball, volejboll, gjimnastik dhe sporte tjera. Autori i librit Zecir Bekolli gjatë prurimit bëri të ditur njërin nga motivet që shtyu atë të publikojë librin. Praktikisht unë kam qenë edhe nxënës i tij, edhe si nxënës i kam po të gjitha veprimtarinë dhe aktivitetet dhe angazhimet e profesor Sali Hetës. Ky ishte njëri prej motiveve që më shtyu Ndërkaq për veprimtarinë e protagonistit të librit, njëri nga nxënësit e tij u shpreh. I fatin profesorit të nisë rrugtimin e gjatë të dijes ishte e zëmt, një arsye ku pak duke drita. Naturisht arsyes i frigashëm të gjithë. S'ka sturi që do të ndalë profesorin, që shpesh e kam quajtur uragan. Ndoshta jashtë kontekstit tekstor do të më jeni drejt që e kam quajtur si të tillë për disa arsye. Vetë protagonisti i librit Sali Heta falenderoi autorin dhe të gjithë pjesëmarrësit në ceremoninë përruse të librit. Libri me titull Sali Heta, sportisti që e meritoi epitetin më të mirë në shekullin 20, flet edhe për edukimin e sportistëve të rinj. Para lajmeve nga bota edhe një informacion, tifozët e kombëtarës së Shqipërisë, tifozat kuqezë kanë reaguar sot lidhur me kandidaturën e përbashkët të Federatës Shqiptare të Futbollit me Federatën e Futbollit të Serbisë për organizimin e Euro 2027 për futbollistët deri në 21 vjet. Tifozët kanë hedhur ngjyrë të kuqe në portën hyrëse të FSHF-së e në rrethoja kanë vendosur fotografi të krimeve të Serbisë në Kosovë. Kundërshtojmë çdo nismë që mundohet t'ia rregulloj imazhin një populli barbare gjenocidal. Kundërshtojmë me çdo bashkëpunim evrasësit me ata që shkaktuan me qindra masakra ndaj shqiptarëve dhe që deportuan me miliona nga shtëpitë e tyre gjatë gjithë historisë, shkruan në postimin e tifozëve të kombëtarës së Shqipërisë. Lajme nga bota. Gjykata ndërkombëtare penale ka lëshuar sot arrestin kundër liderit të Hamasit Yahya Sinwar dhe kryeministit Izraelit Benjamin Netanyahu. Ata akuzohen për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit lidhur me sulmet e 7 tetorit mbi Izraelin dhe luftën e mëvonshme në Gaza, tha kryeprokurori i gjykatës Karim Khan, transmeton CNN. Me emrin e Tajrukoj. Kryeprokurori Karim Khan tha se gjykata ndërkombëtare penale po kërkon përmes urdhër arrestit kryeministrin Izraelit Benjamin Netanyahu, ministrin e mbrojtjes së Izraelit Yoav Gallant, si dhe dy liderë të tjerë të lartë të Hamasit, Mohamed Diab Ibrahim Al-Masri, udhëheqësi i brigadave Qasem, i njohur si Mohamed Deif, si dhe Ismail Haniyeh. Kryeprokurori Khan theksoi se Sinwar, Haniyeh dhe Al-Masri ngarkohen për shfarosje, vrasje, pengmarrje, përdhunim dhe sulm seksual kundër qytetarëve Izraelit në paraburgim. Akuzat kundër kryeministrit Izraelit Benjamin Netanyahu dhe ministrit Izraelit të mbrojtjes Yoav Gallant përfshin vrasje dhe shfarosje, shkaktim të uris si metod lufte, mohim të ndihmës humanitare si dhe shënjestrimin e civileve në konflikt, njoftoi kryeprokurori Khan. Izraeli nuk është nënshkruar si traktatit të Romës për gjykatë ndërkombëtare penale dhe nuk e njeh jurisdiksionin e tij në Izrael dhe Gaza. Megjithatë, nëse një urdhër arresti do të lëshohej kundër kryeministrit Izraelit Benjamin Netanyahu, të 124 shtetet nënshkruese do të ishin të detyruara ta arrestonin dhe ta ekstradonin atë në gjykatë nëse ai udhtonte në një nga ato vende. Këtu përfshihen shumica e vendeve evropiane si dhe Gjermania, por jo Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas shumë orësh kërkimi në përmot të ligë, ekipet e shpëtimit në Iran kanë gjetur trupat e pajet të presidentit iranian Ebrahim Raisi, ministrit e jashtëm Hossein Amir Abdullahin dhe personave të tjerë që vdiqën nga rrëzimi i helikopterit. Helikopteri me presidentin iranian Ebrahim Raisi u rëzua derisa po kthehej nga një vizitë në Azerbajxhan, pas lajmit për vdekjen shumë udhëheqës vendesh të ndryshme, dërguan mesazhe ngushëllimi për udhëheqjen iraniane.
parashikimi i motit. Sot në Kosovë mbajti moti vranët dhe me rreshje shiu, sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, rreshjet e shiut do të vazhdojnë edhe gjatë javës, ndërsa temperatura më e lartë ka shënuar 25 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ju faleminderit për vëmendjen.